Kjo paket përkthehet në më shumë cilësi kapacitetesh, në më shumë angazhime të përbashkëta dhe sigurisht në më shumë siguri si për vendin ton, ashtu edhe për aleancën. Armatimi i ri sipas standardit NATO-s, paketa e automjeteve të blinduara AMDIS dhe së fundi edhe EMRAP që po jushtohen inventarit të pajisjeve të forcave tona të armatosura, po e ndryshojnë cilësisht realitetin e përditshëm të punëve të ushtarakëve tanë, si dhe porrisin dita ditës performancën e tyre gjatë ushtrimit të detyrave në teatrot e operacioneve ku ata marrin pjesë. Këto mjete do të mundësojnë zgjerimin e spektrit të detyrave dhe misionit të trupave tanë dhe do të rrisin sigurinë e personelit sidomos ndaj minave dhe mjeteve shpërthyese të improvizuara, i cili konsiderohet tashmë si një prej kërcënimeve më të pranishme në mjedisin operativ. Kjo aftësi e re e blinduar do të rrisë mbrojtjen e brendshme të Shqipërisë, do të forcojë krahun jugor të NATO-s dhe do të sigurojë fuqi vendimtare luftarake në NATO, që mund të dislokohet në mbështetje të operacioneve globale. Ky është një tjetër shembull se si Shqipëria po rritet si një lider rajonal në Ballkan. Në ndrejtimi e shkëlqyer të ministres Çaçka dhe general Kolçakut, komunikimi dhe bashkëpunimi mes forcave tona ushtarake nuk ka qenë kur më i fortë. Ndërsa shpërndarje e këtyre automjeteve shënon përfundimin e një faze të bashkëpunimit tonë,